Thot Evangjeli, pse u desh të shkoj në Athinë dhe pse të nisej nga Athinë? Unë pata fatin t'isha në Athinë bashkë me një ekip të gjërë reporterësh, gazetarësh, tëftuar nga organizatorët, dhe me qënë se një nga fjalet me të cilat ne kemi përdorë me më shumë inflacion në këto 30 vjetë është fjala histori, dje pati një takim, një copës historie me shqiptarët e sotëm, të cilat ndoshta janë në efektin e sustës. Efekti sustës është kur je i shtypur, kur je gjithmonë i presuar në një kohë të caktuar, edhe në momentin që ky presion, kjo shtypje nga lartë largohet, atëherë energjia që shpërthen është jashtëzakonisht e madhe. Dhe ky është momenti për të kuptuar që Odisejada e secilit prej atyre Odiseive, të cilët shkuan drejt tokës së premtuar atje, kujtuan që i taka i tyre është Tirana, është Korça, është Pogradeci, Prizreni, Prishtina, Gjakova, Ulqini, gjithë shka tjetër. Dje ishte një nga të udhëtime ku Falmigjenit, poetët janë ata të cilët fletërojnë gjithmonë në qiell, Gjerë Albenia, pati një udhëtim nga Tirana në Tiranë, nga Tirana në Korçë, nga Tirana në Pogradec, Dibër, Kukës, e gjithë kund tjetër, sepse të gjithë ata shqiptarë që ishin atje, ishin një kampion i gjithë Shqipërisë sotme. Por me një ndryshim të madhë, nga 30 vjetë, të njëtë a ishin qytetarë. Kësë me qarët dhe djeshëm, të cilët rama i cilësoj si të tilë, me ashpërsinë, ndoshta edhe me pandjeshmërinë e kirurgut që prek plagën, por plaga duhet prekur që të shërohet. Nuk e di nëse ishte nevojshme apo empatike tu rikujtoj historinë e dhimbshme shqiptarëve në një takim si ai djeshmi. Shumë herë më keq nëse. Ti kujtoje si shërbëtor të së djeshmës, emrat e ndryshuar, shtenet tjetërsuar. Kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë, kjo ka ndodhur. Ka një linjë shumë të hollë ndërmjet të qendrit patriotë dhe nacionalist. Dhe këtu në Ballkan kjo është një linjë e cila ka përzihet sa hapë mbyllësyt. Madje më shpejt se sa të hapësh atë mbyllësyt. Kur ju thashë ne ishim atje në Shqipëri, ka të bëjmë me një detaj. Dhe me të vetëm diferencia. Në Tiranë Ramën mund të duan apo të urrejnë dhe kjo është gjë më normale në botë. Mund të votojnë apo të refuzojnë, kjo është sërish një gjë të rësisht normale. Të pranojnë apo të mohojnë, është pjesë e lojës demokratike. Atje, dhe unë folë me shumë njërës të pranishëm, jo vetëm shqiptarët të cilët banonin në Athinë, ishin të majtë të djathë, të cilët po të ndodheshin në qytetet e tyre këtu brënda, në 28.000 km katërorë, do të donin ndoshta dhe të rëzondin, ati bror rritën për të lartuar, jo individin, po titullin, titullin e kryeministrit të Republikës së Shqipërisë. Të rësisht pa e personalizuar, po duke krijuar kontrastin e madhë me vitet 90. Atër kur shumica dërmuese të tyre të cilët ishin në një moshë të caktuar, kishin ikur të rinj, nga një vend i cili i lasi e tim, dhe që sot rigjejnë edhe një herë në këtë moment të caktuar, kjo ka ndodhur gradualisht, ditë mbas dite, vit mbas viti, gjejnë atë dheun e tyre. Nuk ka humbje dhe nuk ka fatkeqësi më të madhe, se kur jenë në vend të huaj, dhe të vjen turp të thuash se nga vjenë.